Opinion mundësohet nga Vodafone. Skip around and get along with you. Hello, oh. It doesn't really mean that I'm into you. Hello, oh. Qindra minuta, SMS dhe megabajt internet me shpejtësi 3G në Vodafone Club. Me paketën javore të Vodafone Club për vetëm 300 lek, përfitoni 1000 minuta dhe 200 SMS brenda grupit, si dhe 50 megabajt internet. Vodafone Club, komuniteti numër 1 në Shqipëri. Power to you. Vodafone. A e pe? Çfarë? Të gjithë zgjedhin vetëm atë. Nëse nuk je HV për ata nuk vlen fare. Pse çuditesh? A, edhe unë doja të më kishin bërë me mish të freskët, të zgjedhur, siç din të bëjnë vetëm mjeshtrat e EHV-s. Vërtet? Atëherë kur të rritem, unë dua të bëhem patjetër si EHV. Edhe unë. Edhe unë. Edhe unë. Edhe unë. EHV, zgjidhni cilësinë. Rezidenca Gjiri Bukenvileve, vetëm 10 metra larg detit Jon, Sarand. Kontaktoni në 067 20 64 411 ose agicons.com. Gërvishtni skedën brapa paketimit dhe fitoni me njëherë një nga 99.999 dhuratat fantastike. Njëkohësisht, nëse dërgoni me SMS kodin që gjendet në pjesën e gërvishtur me numër 55505, merrni pjesë në shorteun e madh për të fituar frigorifer, lavatriçe, një bursë studimi 3 vjeçare dhe çmimin e parë një Peugeot 207. Shorteu hidhet në TV Klan në datën 30 shtator në orën 20. Me Ama Kafe, të gjithë jeni fitues. Ama, kafeja ime e dashur. Të gjithë ne dëshirojmë momenti ndalet, kënaqësia zgjat, bjonde apo e zezë. Vetëm birra Korça. Sepse të gjithë duan të parën. Birra Korça, edhe sot, më e mira. Ky është momenti më i favorshëm. Vetëm te Brunes. Të gjitha janë 10 deri në 25% ulje. Mirë se vini te Brunes. Sharing each other, nearer than farther. Scent of the lemon drips from your eyes. We are the people that rule the world, busting in every boy and girl. Jemi kudo. Jemi pjesë e rrjetit më të madh celular në botë. Tashmë kemi ngritur rrjetin e vetëm 3G të pranishëm në mbar Shqipërinë. Jam këtu vetëm me Vodafone. Power to you. Vodafone. Opinion mundësohet nga Vodafone.